ba bebi, përvec se të pandashëm në jetën e përditshme, janë të pandashëm edhe në punë. I gjithë ky plantacion është mbjellur nga duart e Sabit Zhegrovës dhe Anife Zhegrovës, është buqësia, pasioni për bashkët për ta. Për Sabitin, buqësia ishte diçka që ka treguar interesim qysh në fëmijëri, e sot ai është një bujk i suksesshëm dhe i zoti. Me buqësi merrem që pas luftës që ka viti 2002, dhe gradualisht kemi filluar me një sipërfaqe të vogël dhe gradualisht duke rritur sipërfaqen dhe ja ku jemi sot në këtë sipërfaqe. Dhe kur flasim për fillimet e juaja, cila ka qenë ndoshta veprimtaria fillestare me çka ju keni filluar edhe më pas apo ka qenë ndoshta sallata, na tregoni më shumë jo. Ka qenë një serë vogël për pesare me fidanishte. Do të thonë atëherë kushtet kanë qenë të tilla, domethënë nuk ka pas një hori dhe si fillestar domethënë kanë qenë të lashtë më të mëdha problemet më të mëdha derisa sot. Mbjellja e sallatës kërkon një përgatitje të mirë të tokës, e ky është një proces në vete të cilin e ka kaluar Sabiti dhe sot është bërë mjeshtër i saj. Sallata do thotë nuk është një kulturë që kërkon diçka të veçantë, kushtet agrotehnike, domthonë përgatitja e tokës sa më mirë, hudhja materie organike ose plena shtalla siç përdorim ne, dhe fletët e sonat të mos kenë kontakt me tokën, do të jetë një hapsinë e aerosës, në mënyrë që mos vjen deri te kalzimi. Do të thotë gjithsesi sallatat duhet të ikën që të përdoren fungicid ose insekticid, diçka nga se masandej tek përdorusi shkakton probleme, po do të thotë të jetë një ushqim i shëndosh. Po duhet me undal pak tek veçantia e juaj ndoshta si bujk. Çka e dallon këtë pjesë të buqësisë nga ana juaj dhe për çka janë më të veçanta këto lloj sallata ndoshta nga të tjerët bujk që i kanë? Çka ka më të veçantë ndoshta që mund të na tregosh? Po shiko, tash secili fermer mundohet të prodhoj edhe të jetë më i mirë se tjetri ose të jetë ndër të mirët. Pra ne gjithmonë nuk e kemi problem shitjen, nga se prodhojmë mall cilësor dhe malli jon gjithashtu i nështruhet edhe analizave. Do thotë çdo vit agjencioni veterin dhe ushqimit i merr analiza, ndërsa këtë vit për fat tonë të mirë ne kemi pas një projekt që kanë shkuar analizat edhe në laboratorët e Bashkimit Evropian, ku janë kthyer, do thotë se nuk ka mbetje në prodhimet tona, që është diçka shumë e mirë. Ne edhe e kemi prit këtë analizë, nga se vetë çdo fermer nga përdorimi i teknologjisë e din pavarësisht se si do dalin analizat, do thotë gjatë kultivimit. Dhe kur flasim pak për sallatën, çfarë varietete të sallatës gjenden këto? Po tash në treg ka lloj-lloj varietetesh. Në serën e juaj. Në serën e juaj do të gjendet varieteti i kompanisë Nynhems, që është për këtë stin të dimrit. Dhe kjo do të thotë verës nuk mbillet një tjetër varietet, do të thotë me tjetër. Tash për momentin e kemi sallatën e kompanisë Nynhems. Sabiti thotë se sallata e gjelbër rritet shpejt. Ajo se çka e bën të shëndosh është dheu dhe kujdesi ndaj saj. Është do thotë prej mbjelljes së farës edhe derisa të përgatitet fidoni, merr dikon 20 deri në 30 ditë. Mbaret këtë sa a ka diell, a ka dritë, do thotë këtë do të gjan me diellin. Dhe në kushte normale, sikur sot kur kemi diell, dikon 30 deri në 40 ditë derisa të jetë një sallatë e gatshme për treg. Ndërsa verës përshpejtohen procedurat. Dimrit mund me zgjatë edhe 60 ditë. Këtë varet dimrit sa kemi diell. Ditë me diell. Ajo se çka më lan shumë përshtypje është se pse ju si fermer keni vendosur që këtë sallatë ta rrisni brenda në serë dhe jo në tokë. A ka kjo një arsye dhe pse preferohet që të bëhet kështu? Ndoshta mund të na tregosh? Tash dimrit pe vjeshtë zvon është e pamundshme në fushë të hapun. Pse është e pamundshme? Çka e pengon? Të temperaturave. Do thotë edhe nuk ajo dëmtohet, do thotë nëse një sallatë dëmtohet fleta, ajo nuk është
nuk është për ngranje, domethënë nuk është për konsumim, e sallata dhe dëmtohet. Do të thotë kapin lëllë smunësh, kurse këtu në serë e kemi një ambient të kontrolluar dhe do të thotë na shfrytëzojnë do të thotë verës, më parë me herë të gjen domate, spes ose trangu, ndërsa dimët me qenë se ato kultura nuk mundemi të ne të përdojmë, për shkak se është temperatura, nuk ka ditë me ditë, do të thotë e shfrytëzojmë 12 muaj serën që të kemi sallatë zero. Kërkesat për ujë, tokë dhe plehra të sallatës, spinaqit dhe karotës janë të mëdha. Në kushtet e mungesës së ujit, gjethet e sallatës mbeten të vogla dhe të ashpra. Ishte pikërisht kjo arsyeja që ata kanë menduar që të investojnë në sistemin e ujitjes e që është i rrallë. Në këtë serë këtu ku jemi tani, do më të ujitja bëhet përmes sistemit shi. Ka dy mënyra do të sistemi shi dhe sistemi pik-pik. Mirë po, ne të sallata e përdorim sistemi shi për shkak se kur janë temperaturat e larta, ne eftofmi sallatën përmes fletëve në mënyrë që të mos ketë të mos dëmtohet fleta me sens se kjo konsumohet si e gjelbër. Ndërsa si kërkesë të veçantë për institucionet në të ardhmen që prodhuesit, domethënë malli që hitet në treg të jetë i deklaruar. Do thotë konsumatori të dinë se çka po blen, edhe për cilës fermë po blenë. Ne kemi, për shembull, kemi edhe fermer të pandërgjeshëm me keqardhje që përdorin gjona të ndryshme, kurse ne jemi korrekt, kështu që faktikisht ne shesim edhe i korrekt edhe pa korrekt të shesim me një shmjën. Nësa është malli deklaruar, nëse një konsumator e blenë salatën tonë ose domatën tonë, ai do ta kërkoj përsëri në treg. Qmimi i salatës lëviz, unë po flas për shumicë, do të thotë që na e dërgojna 50 centve deri në 40 cent për copë, do të thotë një salatë e mirë duhet i ketë 350 gram, 400 gram. Nisin nga zero, e kjo për nevoja që dikur të siguroj kafshatën e gojës, e më pas që fëmijët e ti të ken një vend të sigurt të punës. Ne kur kemi fillu, unë i kom pas fëmine vegjel, dhe qëllimi ka qenë që antarët e familjes në përgjithësi do të thotë të kenë një vend pune. E dini që është punësimin tek ne dhe të jenë të pamvarur, do të thotë edhe vetë si biznes. Do të thotë në përgjithësi nëse nuk e ke mbështetjen e familjes, prafërsisht dikon nuk ky biznes është edhe problem me punu. Tani kam 3 fëmijë, 2 djemë dhe vajzën që është prezentu me neve sot, është agronom e diplomum dhe është një mbështetje për përëndimtarin tonë. Gjithmonë në çdo veprimtari edhe në bujqësi janë ato të anët e pozitive, por edhe anët sfiduese, që ndonë se janë ato sfida që na bënë që të mos dorëzohemi. Mund na tregoni se cilja ka qenë vështërsia më madhe, ndoshta ose ndonjë humbje e madhe që gjatë gjithë kësaj kohe që ju keni përjetu, por që nuk ju ka bërë që mos më ndalë dhe mos më ndërzu. Ndalimi pak të aspekti personal më shumë. Shiko, këtu ka sfida, për du më thonë që nuk ka ndonjë shitje të sigurt që shitja bëhet. Na vitin e kaluam, këtë vetë vërtet në pranverë, gjysë sektari e kemi lavru, do thotë, për shkak të mbi prodhimit, ndoshta sfida më e madhe ka qenë kur vitin e kaluam, do të thotë në pranverë, kjo sipërfaqe ka qenë plot me ujë nga vërshimet edhe nga dëmtimi i rrugës të e patë nga vini, ndërsa këtë vit në pranverë, për shkak të erat të forta kemi pasur dëmtimin e serrës, do të thotë mbrana një viti kemi pasur dy dhome që janë dikun 50,000 dhome dhe mirë po ne prapë kemi rindërtu serën, e kemi rregullu rrugën, na ka ndihmu komuna Voshtres, e falenderoj, edhe me do të thotë tash edhe me përkrahjen institucionale kemi dalë edhe me subvencionet që jep Ministria e Bujqësisë, do thotë pak a shumë na lehtëson punën, se unë them, nëse institucionet na ndihmojnë me një gisht, ne ngritemi me të dy durt. Shumë është për rëndësi në bujqësi përkroja e institucioneve. Historia e tyre është një inspirim me vetbesimit dhe mosdorëzimit. Pas edhe me herë dikon vitin 2007-2008,
kur sera fidanëm do thot në janar kur ka qenë me e përgatitur në shem nga bora, për shkak të ka qenë një borë e madhe, edhe do thot ka gjithmonë ka mirë po tash po flas për veten gjatë dimrit dikush do thot 24 orë kur të staron. Bëhet përgatitja fidanëve, dikush rrin të nxemja, gjatë verës prap dikush ndoshta edhe natën punon për ujitje, për sisteme, kështu që është një bajagin një ngarkes për familje, për me pas rezultat në fund. Që që e përjetove këtë humbje? Shiko, ky profesion ja den nëse i në kontinuitet. Do të thotë, nuk ka zhurëm, nuk ka bërtima, vazhdon punën, edhe i lenë mbra pa ato që kanë qenë. Për Anifën e cila me profesion është agronome, tashmë ka plot njohuri e këtë punë, ajo është si një terapi e mendjes dhe shpirtit të saj. Ne kur kemi fillu të merreme me bujqësi, gjithsesht babi dhe mame, kam qenë e vogël. Pastaj kam vendosë me studiu fakultetin e bujqësis, tashmë jam agronome, po mund të them që pa përkrajen e babit dhe si iniciator të filloj këtë biznes, nuk e besoj që edhe unë do isha këtu ku jam sot. Po teoria është shumë e mirë, kemi mësu shumë gjana të reja në fakultet, po pa e praktiku ajo mësim humbet. Unë e kom praktiku dhe para fakultetit, do më thomë prodhimin e bujqësi, e praktikojmë prap tash, mirë po edhe çdo vit kemi gjona të reja që implementohen në bujqësi, produkte të reja, plehna të reja, fara të perimtarisë të reja, kështu që jemi në hap me kohën, jo vetëm me ato që i kemi mësuar në fakultet gjatë studimeve. Çdo gjë që bëjnë në këshillat i marrë me prej babet, edhe pse jemi, puna jonë është të ndome në ekipe. Dikush merret me prodhem, dikush merret me fidan, dikush merret me përgatitjen e tokës, me mbjellje, po çdo kënd jemi të përfshim antarët e familjes në çdo punë. Nëse unë nuk mundem sot, ka antarët e familjes që më mbulojnë. Po puna kryesore besoj që ende e bën babi. Anifja tha se ajo është krah i djathtë për babanë saj dhe e tillë do të mbetet deri në frymën e tij të fundit. Unë jam në stop me ndihmu dhe do të jam çdo herë. Nga njëherë në disa raste mu më thojnë me shku të babe, me thonë diçka ose me fol, ose kena një raport që më ngushtë, babe bi, dhe besoj që do ta kemi, pa tjetër. Po, unë i falenderoj shumë që i kemi pas gjithmonë krahët fort edhe na kanë siguru punën dhe të ardhurat jetësore. Të dy dhanë nga një mesazh. Sabit i tha se perëndimi nuk është zgjidhje, e ndërsa Anifja tha se secila punë është për të gjithë, e të jesh një femër që merret me buqësi, është vetëm një vlerë e shtuar për këtë lloj veprimtarie. Shiko, unë kam qenë një punë mërgim në Goçkurt. U keni qenë? Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kam qenë edhe një pjesë në Evropë. Çfarë arsye ke qenë atje? Ke je marrë me veprimtarin, na trego mash. Ajo ka qenë koha kur kemi qenë në rekupim. Mirë po, unë e kam një porosi për të rritë. Të rritë më së pari letë shkollohen, maksimum, edhe letë punojnë. Nëse nuk mune me gjithë vetën këtu, atëherë mërgimi është si një, që po ti me thonë në apet, prapë preferoj mërgimin se sa të mbesin të papunë. Mirë po punë ka dhe këtu, mirë po ata duhet të dinë se që ka dojnë me punu. Edhe prapë profesion të përgaditën. Se nuk është zgjidhje nëse të në ditën ata rrinë kafeve, deri në 12-13 natë, masa në i tunajt në për kafe ata kanë mundësi më shkaktuar dhe probleme, edhe gjonat të tjera, kështu që është një porosie imja për të gjithë. Unë sot kam nipa dhe mesa, edhe ata jam tu rritë, dhe thotë të punojnë, mos pojë të shkollohen, maksimum, dhe të bëhen magjistra, doktora, gjithë shka që e të moshme. Edhe të përgatiten për profesionin që ata dojnë me punu. Nëse e fjole populore thotë, nëse s'ki zanat, ose njërën tonë, s'ki profesion, nuk i kur shkojsh, asë në përëndim, asë të nase. Gjithë kun, sot lipët me pas një profesion, që din një punë me bo.
Nëse ki profesion, atëherë zgjidhja është e kryme. Jo, nuk kam pas, edhe nuk besoj që do të me pas puna e bujqësisë para gjykime. Edhe jam shumë e kënaqur që po shoh shumë të reja, po e ceke, në fushën e bujqësisë, qoftë bujqësia që merr me ne me prodhimin e produkteve për konsum, qoftë edhe blekturia, jam shumë e kënaqur edhe kam një mesazh që le të vazhdojnë të rejat, si do qoftë edhe gratë, pak më në moshë, të merren me diçka dhe mos të jenë të varura nga askush, madje as nga fëmijët e vet. Në çdo fidan të mbjell, ata ndërtojnë jo vetëm një produkt, por një pasuri të gjelbër që reflekton vlerat dhe përkushtimin e një jete të tërë.